Ata që si janë këtu, që thonë hap krau, unë nuk kam parë. Nuk kam parë. Donë, kjo është pasaj që të themë, se unë vetë zdi t'i japë makinës. Kjo dhjet. Kjo dhjet. Po, ti thotë një këmësorë që rike i afikut, një makine, hap krau, që krau ta, ku ta hapë? Ku? Ta kemi dhënë planin, zbatoje. O, oh, me çfarë dekreti hynor e ke marrë ti drejtën që të nxosh mua planin? Kush e tire? Kë përfaqëson? Ata që përfaqësoni ke lënë rrugë bashkë me veten. Megjithatë, ata janë të mirëpritur në çdo moment. Në çdo moment unë kam thënë dhe përsëris.